Kampionati kategorisë superiore pritet të startojë me 12 shtator dhe tek Vllaznia vijon puna për plotësimin e skuadrës me lojtarë të duhur. Një ditë më parë, klubi Shkodran ka njoftuar rinovimin edhe për dy sezone të tjera me mbrojtësin Mevlana Dili, ndërsa një tjetër firmë është hedhur në kontratë, pikërisht ajo mësulmuesi 20-vjeçar Shkodran Mehdi Çoba. Lojtari i rritur tek Akademia Ajax sezonin e kaluar ka luajtur në Azerbajxhan, por nga dita djeshme është pjesë e Vllaznisë për dy sezonet e ardhshme. Çoba është kontingjenti kombëtarës U20 dhe konsiderohet një element me shumë të ardhme. Dhe drejtuesit Koçit Blu kanë besuar në aftësit e ti, por mërkato e skuadrës shkodrane nuk do të ndale këtu. Drejtori sportiv Matko Djarmati, në një prononcim të dhënë për mediat, ka deklaruar se pritën edhe 2-3 lojtarë të tjerë. Besoj me 2 lojtarë do... Ne kemi dakord edhe me një lojtarë që a vinë ditën premte. Kemi mbyllë mërveshjen, do firmosim kontratën. Edhe pastaj me dy lojtarë besoj do mbyllë merkatin. Sulmin edhe kërkojmë një brojtësmajt si alternativë, pse kemi një brojtësmajt shumë mirë, por mendojmë edhe brojtësmajt nam duhet edhe një do kemi si alternativë. Ndërkohë, në kuadrin e përgatitjeve për kampionatin e ri, Vllaznia do zhvillojë pas ditën e së shtunës një tjetër ndeshje miqësore. Në orën 17:00 stadiumi Lori Bryqi, Kuqe Blut do të përballet me Erzinin Shiakut dhe kjo do të jetë miqësoria e tretë për ta.